Donë se gjitha pritjet dhe përgaditjet janë që marveshja finale me njohi reciproke të arihet gjatë këti viti, kështu e thonë spaku edhe ata që u dheqin si ndërmjetësues, por edhe analistë, por unë do të kisha dhënë një mesaj shtesë me juve këtu në program, në qose nuk do të ketë marveshje finale për njohje reciproke, es po shihet që do të ketë sepse Serbia udhëhiqet nga instrukcionet e Putinit për të mbajtur Ballkanin në këtë gjendje destabilizuese, por edhe Evropën, atër çfarë duhet të meren masa jashtë dialogut? Këto masa deshat e them, qëllat janë? Sakt. E para që Amerika duhet ta udhëheqë dialogun, ndërmjetësimin, pra, ndërsa partneret evropian ta përkrahen, të ndodhen kundërta, sepse tash partneret evropian e udhëheqin ndërmjetësimin, SBA-ja përkrah. Duhet të ndryshoj roli. SBA të marrë udhëheqjen e ndërmjetësimit, jam e bindur, do të vihet deri te marrëveshja finale. E para. E dyta, i takon Bashkimit Evropian, përderisa Serbia nuk po e pranon planin franco-gjerman. Ajo e para, po pra shumë mirë, e dyta, nuk është duke vu sankcione kundër, si, ka mbetur pro-ruse, të ndërpritet procesi i antarësimit të Serbisë në Bashkimin Evropian tani, sepse nëse Serbia nuk do të ishte këto masa serioze, kur nuk do të bëj paq me Kosovën? Dhe kur nuk do të qetësohet të bëhet një shtet paqësor në Ballkan?